Miratimi i propozimit francez në parlamentin e Maqedonisë së Veriut i hapi rrugën edhe Shqipërisë për çeljen e negociatave zyrtare me Bashkimin Evropian. Por një studim i fundit i kryer nga European Stability Initiative, pjesë e institucioneve të BE-s me qendër në Berlin, tregon se procesi i antarësimit në BE nuk ka të bëjë shumë me realitetin politik. Madje edhe hapja e negociatave sipas studimit është një rrugë pa krye, mjafton të shohim Turqinë apo Serbinë dhe Malinë e Zi. Sa i përket rastit të Shqipërisë dhe Maqedonisë së Veriut, media gjermane Frankfurter Allgemeine Zeitung shkruan se edhe pse këto dy vende janë më mirë se Mali dhe Serbia sërish janë lënë pas nga BE-ja duke e mbushur procesin me retorik. Duke ju referuar studimit, media gjermane shkruan se pranimi i një prej këtyre vendeve po zgjat sa jeta e një njeriu duke e kthyer gjithçka në një rreth vicioz. BE-ja duhet të dërgojë një sinjal për të gjithë rajonin se çdo vend që plotson standardet e nevojshme patjetër do të fitojë diçka të vlefshme, edhe nëse BE-ja ka dështuar të reformojë veten për të mirëpritur anëtarët e rinj, thuhet në artikull. Cilado qoftë përgjigja, procesi aktual i zgjerimit dhe metodologjia e tij janë jo efektive dhe është vetë komisioni i BE-s ai që e dëshmon mjaft mirë këtë me vlerësimet e tij për vendet kandidate individuale, mbyllet artikulli i medias gjermane Frankfurter Allgemeine Zeitung. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.